Gabim, sa i përket lojës, unë kejt e din edhe njërën e lojës që shluat loja, e kum refuzu me lojt jo me dëshirë tem, po thjesht karakteri jam është qështu qas lejën, qas bëj, s'kum pas qef kur me marë pjesë në debate që s'jem për mu, s'kum pas qef kur me pas debate ose me ndërhy, ku jenë dy persona e ma tepër, sepse as nuk i një man ati, as këti, as vetit. Ajo është vish me bo zhurme dhe me dolin prajmet, po që këtë thonë diçka. Edhe nuk jemi mirë jashtë as mrena, as gjithkun me marrë vëmendje. Vete këm dëpsi, po nuk është që s'nina krenor për atë pjesë, vëmendja vjen kur t'vjen, ajo mirë se ordë. Saj për këtë lojës, une një lojë, nëse më i thonë, ose strategji, ose qka dush, që këmë të nëzo, mi u qasë dhe vështë mënyrën e lojës, sa është e mirë, sa është e keqë, edhe më smelon më më fulliratë. Më smë më ofendu inteligencën, që ato e këmë posë konstantë, për ndryshe, jo mënu mënyrë njerëzore me do lojën për njerët, për personit, se dëjshë me posë respekt, se qasë shumë e kam banalizu debatin, ofendimet, nuk kisha mujtë me najtë në të shpi ma gatë nëse i kisha cilësu dhe njerëz të vërtetë. Kështu që me doshe, pa doshe, unë një arsytesh ata që jenë të lujtë edhe jenë njerëz okej, po thjesht loja i ka rëmby, edhe zakonisht një kumë njëjtë njerëzve gati me qitë këshilë se kisha qef mësë më mdëshpru, njerëz të ofër që i kumë posë, që kujdes pak abdin në dërgjegje nësa nëse njerë gjithmonë konë dërgjegje, po dikujnë a i dhe zëtmarit, dikujnë a ma vënë e mujnë me pësu. Edhe që aty në që i kumë posë ofër e di që i kumë folë, si ganis, si bucit, santit, edhe nuk e din ashtë që kjo pjesat që jem lidhë emocionalisht me njerës, me bucin dhe me santin, më kanë diku me ma nolë ritmin, me ma prish disponimin. Se kur të prishë disponimin, asë nuk e që bënë humor, asë nuk e që hynë diskutime, thjeshtë se mrena është një vartripi shumë i ketë se të ngre mënët e një, nëse të kohë, pa e të ngre shumë fellë. Jashtë mund është me ikë për jasaj shumë letë, po mrena ndryshe. Edhe unë e di që ka mujtë me më kushtu që ajo pjesë, po për ndryshe jëmë shumë i lumëtur kër jëmë dole këmë pare agimet e njerëzve, që shumë kam për cilë, që më kam për cilë sakt, edhe me kretë që akumë bëjë jëmë krenor me vetën se për mu konë shumë sfidë me këshyrë a jëmë që ajë besi që jëmë jashtë, a jëmë edhe mrena se situatat shtinë edhe me nërua dhe ta qesim sfidë karakterin.